PS dhe PD-ja në Shqipëri, nga pikpamja ideologjike, kanë bërë çështje mundur dhe vazhdojnë të bëjnë çështje mundur që Shqipëria të mbetet në një ndasi politike që e ka origjinën nga lufta e dytë botërore. Që thot nga një ndarje midis komunistëve dhe antikomunistëve, që nis në vitet 40 të shekullit kaluar, dhe që pastaj vazhdon forcohet gjatë viteve diktaturës socialiste edhe më pas. Që ka thot që ato vota që nuk i marrin këto parti përmes presionit, përmes paras ku blihet vota drejt për drejt, i marrin përmes nostalgjisë. Po thotë që ne jemi ata që, ku di unë, luftuam nazistët në luftën e dytë botërore, e tjerët thonë ne jemi ata që u persekutuam gjatë diktaturës socialiste në Shqipëri. Dhe kjo është një kontradiktat që vjet re në Shqipëri është që pavarësisht se nga pikpamja programore dhe i ligjërimit sot për sot, kemi një konvergjencë të madhe midis PS-s dhe PD-s. Që thotë praktikisht propozojnë njëjtat politika, kanë të njëjtët partnerë në oligarkinë ekonomike, ama kur vjen puna tek raporti me të shkuarën, ato janë bërë gjithnjë më shumë antagoniste me njëra tjetrën. Kupton? Pra e bën një debat fort ideologjik mbi të shkuarën e largët, sepse përpiqen të prekin ndjenjat dhe historitë familjare të shoqërisë shqiptare dhe kjo shpjegon pastaj pse edhe PS-ja dhe PD-ja marrin vota qytetarësh të cilët nuk përfitojnë asgjë nga pikpamja ekonomike, materiale apo sociale prej qeverisjes së përfitojnë ngushëllime shpirtërore. Pikërisht, domethënë është një lloj riprodhimi një lufte që ka nisur gjyshrit nga herë dhe stërgjyshrit dhe vjen edhe në ditët tona.